Shikus të ndëruar, mirë mbrëma, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit Monitor. Do të flasim sonte për çështjen e demarkacionit. Panel kam të ftuar Besnik Berishën, avokat, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se gjeta. Berat Buzhala, gazetar, publicist, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Dhe Dastit Pallaska, po ashtu avokat, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. No. Berat, po e filloj me juve. Pas temës që ishte për zgjedhjet lokale, tani një temë tjetër e kësaj jave, përsëri çështja e demarkacionit. Keni dëgjuar sigurisht edhe ju deklaratat e liderëve të partive politike, anëtarët e partive politike sa i përket kësaj çështje dje dhe sot. Cili është mesazhi që po dërgojnë ata me këto deklarata sa i përket demarkacionit me malin e zi? Një në pjesë më kurioze, më banale, çdo vend, çdo temë kur diskutohet gjatë fillon të pastru situata, këtu sa më shumë diskutohet çash më pa qartë bëhet. Pra komision pas komisioni, deklarata, fajsi ndaj njëri tjetrit, LDK fajsen tash këna, keja fajsen ato, PDK-ja diçka thot na jena për, po s'janë as ata për, pra ata i kanë njerëz të vet brenda partisë, LDK-ja thot na jena për, as ata s'janë për, edhe më tutje unë si kum dëgju tu deklaruan të nqunin, vjusen, një numër të madh deputetëve. Pra një temë, si më thonë, temë varr, një temë, një kurth, e cila mundet me rrezu edhe këtë qeveri. Kjo është një, si më thonë, njëna prej mënyrave më të mira për me pa nivelin e shoqërisë tonë ku jemi nguju. Pra është tema parë që Bashkia Ndërkombëtare po thot prej distancë se këta kanë mirë e komisioni parë, që unë besoj, ndoshta janë prej të parëve që kom dalë në mbështetje, ndoshta jo i pari, po ma ka marrë mendja, katastër s'jam asgjëdet, po nuk e kom pa asnjë arsye, asnjëherë pse duhet, si më thonë, një establishmenti tonë, i shtetit tonë, me bo një mashtrim të atyre për masa. Pra, me qenë korupcioni, do duhi me qenë, si më thonë, 100 milion euro, me korruptu presidentin, agjensin, ma ne do të një korruptu atë të malit zi që në kanë korruptu neve, pra është një organizat, do duhi me qenë një mekanizmi madh për me montu një kësi situate. Kështu që, okej, se diskutojmë edhe gjatë debatit. Kjo nuk ka kur gjatë qartë, mo. Zotja Radina është pengi fjallëve të veta, edhe tash nuk e din fakta... Me gjatë sot deklaroj një konferencë që pat ku nënshkruaj një marrëveshje me ambasadorit Zistan, tha se deputetët e të vendosin. Qysh mund me vendos deputet kër kryetari i partisë thotë Kosova nuk i ka 2/3 për këtë temë. Demek, jo, ka, nështë apo si ki ti. Nuk e besoj që deputet e AKS janë kryenesin ndaj liderit tëre. Pra, ky si kryeministër. Shikon, është fair, korrekt për i ti, le të thotë se votojna, po unë e gjoj zgjidhjen për viza, se kur ka qenë opozit, Zotja Radinaj e edhe vetë vendosja kanë thonë nuk është kush demarkacioni për viza. Okej, po të besojna, je kryeministër, hisnë i vizat, nëse s'është kusht. Mirë po, ajo që se pranoj, me asnjë kusht, është që ai më na thonë nuk dhojmë tokë për viza tash. Ja, nëse s'ka qenë kusht, mos e jep tokën, po kthej vizat. Pra, që të shoqërinë tonë, shtetin tonë, në rrugë të integrimit për Bashkimin Evropian. Krejt tjerat janë banalitete. Po, Besnik, hapja kësaj teme tani në fund vitit, a besoni se është bërë që zgjidhet kjo çështje e demarkacionit, apo si përhot edhe Berati që të ketë përsëri dhe të flitet tjetë edhe në muajt vazhdim përsëri kjo temë? Fatkeqësisht hapja kësaj teme është bërë për të rikonfirmuar edhe një herë se kjo temë ka qenë e hapur, nuk është mbyllur, nuk do të mbyllet dhe pasojat i vujnë ata që s'janë qeveri, që s'janë kuvend, që s'janë organet udhëheqëse ku gëzojnë privilegje. Më sa kujtoj unë edhe gjatë fushatës, po dhe më ardhen në qeveritë e Zotja Radina si kryeministër, ka pas një premtim se vizat do të liberalizohen afar rekord, ne do gjejmë zgjidhjen për demarkacionin, veprimi i parë i bëjshëm Vestupanat i mungu në u shkarku komisioni, thuti që ata meritonin një pushkatim, u rizgjallë një komision tjetër, prodhoj për kryeparlamentarin, që është shumë interesant, palavra, për faktorin ndërkombëtar me qëtan që janë aleat të këtij shteti prej ditës lindjes e ditë në vazhdim, krijoj broçkulla, cilën do me i përdorë si sinem gati si na dalin njësaj, paguan 50.000 euro si pas kryeparlamentarit për palavra, për presidentin po ashtu i konsideroj njerëz jo profesionista ku ta diun. Ky raport vetëm konfirmoi se ne si Kosovë kemi një leadership në përgjithësi i flas
që sa më shumë i kontribon në refuzimin nga bota dhe izolimit nga Evropa. Konfirmoj se çështja e demarkacionit vërtet e këtyre ekspertëve që vetë haberati që s'jam gjeodet, unë kam thënë gjithmonë nuk jam as gjeodet as nuk e di, po ajo çfarë e di unë, dhe e di nga letrat që lexoj, asnjëri nuk po del me thonë që filan qytetari i Republikës Kosovës ka humbë kaq metër katror të tokës së tij me një listë poseduese që ka disponu, nuk ka dalë as ky komision me një qoftë edhe një dokumentacion që një institucion qoftë pronë publike ose pronë shtetërore dikurshme, që posedon dikush dokumentacion që është humbur. Prap u spekulua që janë humbur 8200 hektar, tani a do tjetë kjo edhe një hap i radhës, a është bërë vetëm për të bërë zhurmë dhe për të tregu që bëm diçka, kujtoj që qeveria është e izoluar në vetvete, kujtoj që për këtë temë është e bllokuar madje, është shqetësuese për mua si qytetar i Republikës Kosovës, si një jurist që shoh një kryeministër të shtetit tem çon dorën për një projekt ligj që ai konsideron që është në shkelje në cenen të integritetit territorial të shtetit tonë dhe po ashtu për keqardhje besoj është shumë që thuhet nga të tjerët që po i dalin tani në ndihmë se kryeministri e ka qu dorën jo për projekt ligjin, por për ta quar projekt ligjin për ta rrëzuar në kuvend. Kur e dim se kompetencat e kryeministrit dhe kompetencat e qeverisë rrëzojnë çfarëdo vendimi ose çfarëdo marrëveshje të nënshkruar nga ministri. Këtë rast ministër ka qenë zoti Thaçi, ka qenë zoti Hyseni. Nuk ka nevojë nëse kjo marrëveshje dhe ky projekt ligj i sponsorizuar nga Ministria e Jashtme ka cenuar territor, ka humbë territor, kurdo që ka qenë dorën ka bërë krem, e jo lehtësim të procesit vizave. Po, a ka rrugdalje nga kjo? Cila besoni se apo sheni ju, apo a keni ndonjë opinion, ndonjë vlerësim se si dilet nga tërë kjo situatë? Po problemi është që kjo çështje vetëm sa u pezullua, dhe u pezullua vetëm në momentin kur u shkaktua një problem më i madh. Kriza qeveritare, përkatësisht mocioni i votbesimit, i cili u kalu, domthonë, dhe i cili rrezoi qeverinë e mëparpashme dhe gjatë kësaj periudhe, domthonë, periudhës vijuese me zgjedhje, nuk e diskutuam këtë problem. Ky problem është aty, por nuk e diskutuam sepse u krijoi një problem më i madh. Dhe vetëm një mënyrë kam përshtypjen se si mund zgjidhet figurativisht në thujza, me thonë, ky problem është me u kriju një problem edhe më i madh, domthonë, se vetë ashtu del prej fokusit. Përndryshe, domthonë, unë mendoj që qysh atëherë kur ka qenë në qeveri, domthonë, koalicioni i madh, unë kam insistuar që e vetmja mënyrë me mbyll këtë temë është me çun kuvend, në fakt. Sepse atje duhet ose me kalu, ose mos me kalu, edhe në cilin do rast mbyllet kjo temë, edhe fillon kjo temë prej së pari, domthonë, ku duhet me ul tavolinë negociata, me siguri tash me një pozicion shumë më të pafavorshëm, sepse tash krejt miston ndërkombëtare përkrojnë malin e zi, e kini është qeveri, disa komisionet të qeverisë Kosovës, cilat po ashtu e përkrojnë qatë pozicion të malit zi, kështu që edhe kur janë nisë prej fillimit, një farë mënyre nuk menej që ka ndonjë mundësi teorike me u arrit në rezultat më i mirë. Edhe për çdo arsye konsideroj totalisht të pamatëm politikisht, domthonë insistimin në mos kalimin e këtij versioni, sepse nuk ka alternativë tjetër, domthonë e cila mundet me qenë më e favorshme për neve, domthonë alternativa e vetme që metet në tavolinë është mos me u demarku kufini, domthonë fare, që mundet me qenë problem vete. Kështu që në atë pikpamje, as në negociatat cilat janë të sigurta që do të pasojnë nëse nuk ka lënë marrëveshja, nuk kemë pas pozitë më të mirë për me arrit në rezultat më të mirë, as edhe nëse shkojmë në arbitrazh, kjo për faktin se na e kemi në histori disa tash u bë pothuajse një vit e më shumë, domthonë ku kemi prodhu dokumente mrena, domthonë cilat në farë mënyre na i përmbysin gjitha argumentet kundër që mujnë me i pas për me pretendu atë pjesë të teritorit apo që kufirit vendosët aty ku pretendon ky komisioni. Kështu që në farë mënyre zgjidhja e vetme është me u procedu në kuvend edhe njerëz me votu këtë verzion, sepse nuk besoj, me vlerësu kështu me gjak këtësi që ka mundësi teorike me u arrit një verzion më i mirë, qoftë me negociata apo me arbitrazh. E problemi kryesor që
kryeministri edhe sa ka qenë në opozitë, mirë, po edhe tani, po edhe pjesa tjetër opozitës që ka qenë me të në këtë çështje, është që e kanë kriju iluzionin optik në shoqëni që kanë aftësi edhe mundësi me arrit në rezultat më të mirë. Po, Berat, nëse paragjykojmë dhe që po dastidi do të shkojnë ku vendet do të kaloj. Kush mendoni që do të jetë fituesi e kush humbsi në gjithë këtë situatë për 3 vite? Qërë, përmendma një politikanë dhe të kallëzoj në cilën fazi kanë rru fjallës disa herë. Pra, zotja Radinaj nuk du të mutut për kësaj. Nuk po thamë që duhet me ndru fjallë, po duhet me shiku realitetin e ri politik. Pra, ndash zotin Thaqi, ndash zotin Veseli, ndash zotin Mustafa, një numër të madh t'i gjoj, që gjatë karrierë aty ne kanë hangër fjallë ko paskohet. Pra, politika nuk njët një teren aty ku njerëz nuk i hajnë fjallë të kur, për kundrazi. Kështu zotja Radinaj du të me rishqyrtu këtë pozicion të vetin politik, nëse dënë me pas jetë gjatësi politike ma shumë se sa 3-4 muaj. Se për ndryshe është e pamundshme me dalë prej këtij vorbulli. Pra kjo është një gjendje, tha dhe dastidi, pra nuk ka perspektivë kjo kështu. Na jena me një qorsokak, edhe jo qorsokak i gjatë, si më thonë që aty është përfundën, nuk shkon pak ma larga ja. Qka? Me malin e zi antarët NATO-s, ti po dënë ku e ka edhe një komision ndërkombëtar që e kam shtet, jo po ai s'ke mirë, po edhe ky Joni po as s'ke mirë, ky Mark Veller tash kush dul një, edhe ai tha që mirë është, apo din, këto janë konspiracione ballkanike që zoti Radinaj vetë vendosin e kuptoj, po kjo fut dallash në këtë çështje, në këtë kauzë. Këto janë lojna që në Ballkani kanë përdorur të tjerët. Pra, po duhet me na marr Kosovën, edhe ma ne një digresion gjatë historik, pse po duhet me na marr Kosovën, edhe ma ne na sedhojmë Kosovën, edhe diçka e niske Serbia dhe Abdin i rendiske disa arsye. Tash, unë i ngoj këtu. Po duhet na kanë bë me hile se na e kanë hup edhe Ulçinin edhe ato pjesë tjera, që e ka i përzin. Pra, pse po dën se propaganda zakonisht kur bën propagandë shërbesh me gjysmë të vërteta. Pra, padrejtisht na kanë marrë Ulçinin, na kanë marrë Plavën, Gusin, po kjo nuk përzihet tash me këtë. Sepse çeta që po thojnë apo din nuk ju takon, edhe se kanë në libra katastral. E kam përmendur edhe herave tjera, kryetari i Pejës, Gaz Muhaxheri ka fituar zgjedhjet në Pejë, shtet i Demarkacionit. Pra, unë kam nejt me lloj-lloj mbi emrat asojane, që privatisht më thojnë mirë ka komisioni, apo din, po tutën me dal se temë ndihshme. E na ka pak frikacak kështu me fol për tema që mundën më kanë të ndihshme. Pra plot kom taku, edhe Ramiz Kelmendin era pa ta ngu kur kon deputet i zëvendës kryeministër, dul tha, çora tha nuk është e juna, tha po moralisht ana takon neve. A është e juna, s'është e juna. Se moralisht mundën me taku kur dilsh për mërdarës, i ki plot do katune kastrate do anena, a dhe në këta të mundën me taku. Për momentin nuk janë tonat se që ashtu puna e katastra. Kështu që zotja Radinaj du të me reflektu, du të me dalë për kësaj situatë. Ja falëm edhe nësi ha pak fjallët, a vëdin si gazetarë, si qytetarë këti veni, me dalë me thonë që, a vëdin, po getë nuk është konë bashkë qashtu, edhe mendimin e mishë vendërkombëtar me gjithë një zgjidhje, se nuk mujna na tash me ja lënë faj njëri tjetër për këtë çështje. Veçë problemi kryesor që për çështje të tilla shtetënore o gabim i madh strategjik me bë politikë të mbrëmshme, çka çhopur. Domthonjë çka çhopur se kur pozicionon disa aktorë të mbrëmshëm politik në çet mënyrë për një çështje ku masanej si Kosovë dush me dal edhe me diskutu, me ballavaçu, me mbrojt me një takim bilateral apo me një forum të arbitrazhit, je i dobësuar se veç ki bë politikë të mbrëmshme ka njerëz mbrana Kosovës që e përkrojnë pozicionin e palës kundërshtare, apo thënë. Do për çfarë arsye në vende normale këto tema nuk janë pjesë e diskursit publik të diskutimit, po domthonë ekziston një farë konsenzusi më i gjumë politik që për këto tema qoftë edhe mos pajtimet me u shpreh, me u adresu me një forum pak më të mbyllur, sepse sot njerëz po flasin për arbitrazh, njerëz po flasin për rinegocim. Atë kjo veç më keq mundet me shku. Ma mirë nuk mundet me shku se i ki mas pakti 10 prova në Kosovë, cilat kanë me dëmtu pozicionin e Kosovës me kërku vendosin e kufinit ku pretendon ky komisioni aktual. Do në smundesh të me shku e ki komisioni për motin e kufinit, komisioni e kalum, këtë argumentimit që bu në anën tjetër që ka me dëmtu që të pozicion të Kosovës, të smundesh me u bo thuti nuk ekzistojnë ato. Edhe për çfarë arsye domthonë me gjatë këtë që tha edhe Berati më herët, ndoshta është më e lehtë që të pranohet pastaj nëse hyjet edhe një herë në bisedime me malin e zi ose dërgohet, edhe nëse është në këtë vend ku e ka tash që të dallojnë politikan e guximshëm edhe në mënyrë shtetare të vërtet për këtyre politikanëve populist.
këta populistat e bëjnë një betejë të madhe që me kur një fitore sot, do më simbolike për me hu pak ma vonë. Është, na jemi avokat, shpeshtojmë pa ditëm të hupin gjykat nuk bëhet nomi, po kështu me ta pranu, s'po mëj me ta pranu, po kjo është, unë mu nuk më duket Ramosh Haradinaj politikanit që ti ka libri, por atë arsye që nëse e vlerësën që me të vërtet, këto që po thejmë ne është e vërtet, që nuk ka shansa qoftë me bu ma mirë, nuk ka plan B për me realizu qëllime tjera që është liberalizimi vizave, sot duhet me thonë, okej, që kjo e gjendja me fjull njerëzve në mënyrë drejt, edhe ndryshimi fjallin nuk besedet që i kushton politikisht. Po, Urdan, Besnik? Po, e para nuk mund ndryshohet asgjë dhe besoj që e kemi thënë disa herë. E dyta, në vjem të asaj që tha Dastidi, na kemi dëshmitarët vetvetes, na i kemi institucionet kryesore të vetvetes, kundër vetvetes në një procedurë, qoftë arbitrazhi, qoftë negociator. Kush negocion me ty sot? Kush je ti mas pari? Unë jam antar i NATO-s, kush çfarë shteti jeti? Ty s'po të njohin më shumë se 100 shtete në botë dhe po t'i hekin disa rrugës për shkak të kësaj politike që e kem. Shqipnia po të aprovojë. Sakt, Shqipëria. Po ajo çka unë s'mund ta kuptoj, nuk mund ta kuptoj një kokëforci e cila shkon deri në vetvrasje, gjithmonë flas politikisht, për çu përpara diçka që e din edhe vetë se nuk ec. Kushdo që e ka këshilluar dhe e këshillon zotin Haradinaj sot, se ai mund të fitojë më shumë me këtë ngurtësi, me këtë arrogancë kisha me qujtë, se unë qaj dorën pa atjetë thëmë rëzëje, e ka gabim. Edhe ata që po i thonë që ka probleme me Skocia, po mënej Suedia, Finlanda, Kroacia nuk ka rëndësi, ata si s'duket jetojnë ëndra, nuk e kanë idenë se na jem një popull i vogël me 10.000 pa kilometra katror që na kanë vetë, nuk mundemi me ushty me këta që janë vendantare. Nuk ka shansë, unë po t'isha malëzi, unë negociata me ty zbaj, kush jeti me bo negociata? Kur presidenti thotë kështu, qeverita para prake thojnë kështu, State Departmenti thotë kështu, Komisioni Presidencës thotë që kështu është demarkacioni. Çdo element tjetër përveç një komisioni drejtuar nga zoti Bulliqi dhe disa të tjerë, të cilët po ashtu, me gjithë materialin, gjithë punën edhe 50.000 euro në bakshish të asaj pune, erdhen përfundim se qenë ka përdorur jo një parem ose një formë e ndarjes së kufirit ose shënimit kufirit, madje bën akuza profesor Gruda me akuzat të një prokurori se ata kanë gabu, kanë bërë kështu, nuk kanë paraqit këtu. Këta njerëz, unë kam thënë gjithmonë, nëse kanë pas prova që zoti Meha dhe të tjerët kanë shit territor, siç thonin, dhe për ata dhe ju flakshin atlasat ftyres, ata është dashur të jenë sot në burg, nuk është dashur të jenë drejtor të katastrës. Po dhe këta që kanë pretendu që Kosova ka humb territor, flas eksperta të tjerë, dhe nuk arritën me gjetë as një qenie njerëzore që merr frymë, se i ka met një plan tokë andej, po as shtetit tonë dhe institucionet tjera, edhe ata meritojnë me shku në burg, sepse në burg shkon njerë edhe për veprem edhe për mos veprem, edhe për mashtrem, edhe për nxitje, edhe për keq këshillim me kështu me radhë. Republika e Kosovës kam përshtypjen që po rrezikon që këta miqtanë përfshi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një ditë më thonë, a dini çka, deri në ditën kur ju bindeni se ju nuk mund ta ndryshoni atë çfarë po mendon shumica e vendeve demokratike, na nuk e njohim këtë qeveri, na i mbledhim punët jashtë, po jo me zyret juve. Besoni që nuk ka më shku larg, që këta kanë mu dorëzu, po e thënë publikisht dhe po e nënvizoj, kanë me u dorëzu, por kanë me u dorëzu pa ftyrë edhe kanë me u dorëzu me humbje për qytetarët e Republikës Kosovës. Ja vlen nga njëm. Po. Se tash qash kena full për këtë temë që njerëz po din as ku e ka thonë, as tek e ka thonë. Por një çështje që është tepër e rëndësishme për shikues qytetarët e Kosovës me ditë. Mali i Zi e ka 10 vite që është në balancë edhe si elektorat, pra një pakic e madhe serbe që jetën aty, edhe një pjesë e malazezve që anojnë ka linja pro-ruse dhe pro-Beograd. Pjesën tjetër e cila është po folim për 52,48%. Pra kjo pjesa tjetër e Milo Đukanovićit, e cila që më për qimet flokut u fut antari NATO-s pasi deshtoi një herë në Senat Amerikës, sepse ishte me rëndësi jetike për Rusin. Kjo është historike, pra Rusia ka pas pretendime historike me pas qasjen Adriatik. Lufta e parë botnore pothuajse u zhvillu për këtë çështje. Pra qasjen Adriatik. Muqu na me shpik një armik të paqen për momentin. Pra kena ratifiku demarkacion ma dyshimt me Maqedoninë.
kena me aprovu dhe demarkacion tjetër me Serbi. Konfirmu, madje me Maqedoninë se kemë humbë territor. Po dhe? Edhe kërkush shkojnë burg, kërkush nuk u shkarku, kërkush nuk u qojt tradhtar. E tash, na po dojna me ratifiku një demarkim që se këm asni demek njerëz kryesor, që ata që na kanë imun në çlirim, që ata që kanë njoh shtetin ton, që ata që janë protektor ton gjithkund. Po çot ambasadori amerikan mbrome dhe thotë këtu janë të gjetorat e zotit Bulliçi, janë mbetorina, janë bërllog janë. Pra është një prallë e bukur e këshin qitë aty njonin me motor në mojet e Qakorrit, tu i kalzu lartësi në bidetare. Na adina sa lartësia në bidetare në Qakorrit, cilat janë faktet. Kështu që na përveç tjerash, na e na ty dosh me dëmtu një proces i cili është tepër rëndësishëm për NATO-n. Pa me këty në rikujtim, kufit tonë të shtetit shtrihen ku i kena kufit katastral të komunave. Pra kufit e pejes janë kufit e Kosovës. Librat katastral të pejes janë librat e Kosovës. Jugoslavia u ndo, po tash kot nashta me fol për këtë çështje, po parimi kryesor i ndarjes së Jugosllavisë me Komisionin e Badinterit ka qenë kriteri katastral. Përveç në raste ku ka pas në lum, ku ka lëviz lumi, ka pas çështje tjera. Pra tash më ngjall dyshimet kësaj natyre, me armicu popullin, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse nëse ti, si kryeministër i vendit, po thun që na kanë vjedh tokë, nëse Amerika po thotë pozicionohet dikun tjetër, ti që ty në elektoratit tani të ju thonë Amerika ka na vjedh tokë. Jo malizimo. Po ne po na vjedh tokë Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që këto janë nxitje të pakuptimta, të kota, të rrezikshme, banale që i bëhen qytetarëve ndaj aleatëve tonë, që na jena mjaftueshëm vjetër e marrin men rolin e tyre për çeta 10.000 e kusur kilometra katror që i kena tash. Po, ne kemi dëgjuar deklaratat edhe të zotit Bulliçi pas raportit pra që pat në qeverinë e Kosovës. Edhe një ditë një deklaratë ti tha se ajo që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po thonë është se edhe shtetet tjera të Bashkimit Evropian është se dojnë qetësi të ketë në Ballkan dhe njëjtë edhe në Kosovë. Edhe për atë po kërkojnë që kjo punë të kryhet. Të kishën ndoshtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës qetësi në Ballkan, nuk ja kishin marrë Serbisë, domthonë Kosovën, edhe me shpallë shtet pavarën, edhe me kriju, se ai nuk kërkon domthonë në mënyrë konsensuale apo domthonë o shpallë në mënyrë të njanshme pavarësia jonë me mbështetjen e tyre. Domthonë nuk është për status quo Amerika e as Evropa, sepse e kanë kriju një shtet domthonë para pothuajse 10 viteve kur sa shteti janë kriju, domthonë në Evropë, mes Evropës, domthonë ka qenë një veprim shumë i paprecedentshëm, që tash në Senat fillojmë me vënë pikpyetje domthonë agjendën e tyre për Kosovën është paradoksale. Ajo çka po shohën këtu është një sjellje një fëmie të lastum në veprimet e disa zyrtarëve të shtetit, sepse na normal shumë sene është të vërtetë kemi arrit lehtë. Duhet me pranu këtë, publikisht. Atë kemi edhe para në Serbi e kemi mujt. Dikush mund të thonë na e kemi mujt Serbinë. Në me ti e kun aty në rand por, po ata që janë të vetëdijshëm plotësisht ata e dinë që e ki postin për krahje të pa shembull të botës perëndimore, aleat qindra vjeçor të Serbisë janë rreshtu në kondin tënë kundër Serbisë kështu me radhë. Edhe tash na e ka krijuar një farë doze false të vetbesimit, që na ne kemi kapacitete, raporte bilaterale me imponu zgjidhje, me arrit suksese e kështu me radhë. E nuk e dim që për shembull nëse një ditë të bukur, domethënë tërhiqet këtë kjo përkrahje, edhe ti met vetëm forcat e tuaja, domethënë veç atëherë duhet kemi po fuqinë tonë dhe reale, e cila është jashtë impresivës, edhe domethënë edhe shpresoj që nuk do të vjen ajo ditë ku na do të anim veç fuqinë tonë, domethënë që e kemi qoftë në rajon, e qoftë raporte bilaterale me fqinjtë, po edhe me botën tjetër. E ka njëherë që është irrituese kjo arroganca e do njerëzve që në fakt nuk njihen si zoti Bulliçi që kanë ndërmarrë ndaj vepër të mëdha historike për shembull për Kosovën, që me këtë arrogancë domthonë hinë në kësi ballavaçime, cilat mundin me pas pasoja për Kosovën, edhe ka njëherë në një mënyrë edhe të mshef në shtatë dhe ki qef me i pa të e pas qatë realizimin e fuqisë reale të tij vendi, edhe faktit që mundet mu bë ma keq. Mu që po më bënë mas shumë të merak që në krejt diskutimet e tëne, kërkush nuk e llogarit, na si jurista, si avokat, jemi trajnum
mas pari me këshyrë skenarin ma të keq të mundshëm. Dush me ditë cilë skenari ma keq i mundshëm pavarësisht çka je tu aspiru apo për çka je tu punu. E këta në varmyrë janë të verbë ndaj atij skenarit. Do të thonë që ma keq se kaq nuk mundet me shku. E unë nuk jemi sigur që nuk mundet me shku ma keq se kaq, sepse edhe që ky rezultat që është arrit, jemi bindur që arrit për shkak të ndërhyrjes, ndërmjetësimit të përkrahjes që kemi pas prej shtyn e mesme që na kanë bërë rastin e parë shtet, edhe që vazhdojnë me na përkrah. E nëse nuk kemi hiç përkrahje të na absolutisht, do mundet me qenë edhe një rezultat edhe më i pavarshëm. Po, Besnik, desha është përmendur mjaft shumë që kjo çështje të shkojë në gjykatën kushtetuese, pastaj nëse nuk kalon në kuvendin e Kosovës, atëherë e përmendë edhe më herët të ulemi dhe të flasim me malin e zi dhe që kjo çështje të shkojë në arbitrazh. Nga analistë ndryshëm, pra edhe nga zyrtarët partive politike, është thënë se edhe mali i zi, nëse ka probleme, edhe ajo është interesuar që të rregullojë çështjen me Kosovën. A është zgjidhje kjo? Nuk e di ata ose nuk po lexojnë, as po dëgjojnë malin e zi, ose po dëgjojnë ato çfarë po ja dojnë vesh, ose po ja përkthejnë vesh vetë diçka që mali i zi s'po thotë. Mali i zi po e thotë dhe po e analizon. Për neve është çështje e kryer, pikë. Ju bëni çka doni, negocioni me veten, shkarkoni, emroni. Mali i zi nuk është interesuar për këtë temë me hap, si po referohen me temë se qeveritarët tash shpejtojnë temë. Kjo temë për malin e zi është çështje ratifikuar, është çështje e mbyllur. Jo vetëm për malin e zi, që është shumë e rëndësishme, për natën. Kështu kjo po harrohet. Për natën është çështje e mbyllur, sepse ai është antar i natën. Me kallash as mund t'i dalim, as me ata të kalimashit nuk mund t'i dalim malit zi, më thonë në çakor nuk mundesh me shkel se të presim na këtu. As me u themelu ushtri 3, as këtë që e kem në mend, e që s'po mundem as ato me formu, e as me ushtri tjera, çfarë do njësit i gurel, nuk mundem me kërcënu malin e zi. Gjykata kushtetuese nuk është opsion, nuk mund të qohet një marrëveshje e cila është e nënshkruar ana kushtetuese, janë kompetencat e njerëzve. Edhe kryeministri Zavendës kryeministri asë kohës ministri i punëve të jashtme ka pas autorizimin e presidentes, ka pas ministri i punëve të brendshme, ligjërisht kushtetueshmërisht ta kanë pas kompetencë me qiu atë çështje. Kush do të mund të harxonte, do të mund nëse do të çon njëri sikur situata në Shqipëri, që e kanë qiu dhe ka rrezu gjykata kushtetuese, nëse do të konfirmojë. Po nuk është zgjidhja ajo. Edhe analistë, si duket ne po ndikohemi nga njëherë se kush tha edhe çfarë duhet pastaj të vijoj për të thënë tjetri. E vërteta është se me qëta ndërkombëtar, këtë çka do që i shtojmë, çka u tha, se kush na ka ndihmuar me ushtriru është veç me tepru, e kanë thënë fjalën e fundit. Republika e Kosovës, Qeveria e Republikës Kosovës, nga presidenti e deri te antari i thjeshtë i kabinetit, ka veç një alternativë. Me kalu demarkacionin sot, me rujt ftyrën edhe me korrigju damet, me reduktu damet që po i bën Republikës Kosovës dhe qytetarëve të izoluar si pasojë e kësaj, ose me prit dhe me ndodhë një situatë e tillë e njëjtë pas shumë viteve, që s'ka asnjë variant, asnjë rezultat i logjikshëm për bindjen time, nuk nxjerr një betejë fituar nga Republika e Kosovës. Sa do të mund të shkëmbeheshin territorit 100 metra më lart ose 100 metra më poshtë në demarkimin, në delimitimin e kufirit, ka qenë një gatishmëri, ajo është prapë një gatishmëri, po tërësia territoriale, sasia e 8200 hektarëve, as nuk po na del me letra, as nuk po na del me libra të gjeografisë, as nuk na ka dalë më herët kur Zoti Bulliqi ka thënë se nuk po i dini. Ai një këtë çështjen e hartave dhe këto, po e kam dëgjuar personalisht në intervistë. Zoti Bulliqi edhe shumë këto janë punë të mia, është gjeograf dhe se ai është gjeograf, na kem dëgjuar edhe gjeograf tjerë që janë në Austri që pretendojnë që e kanë dhënë një pjesë të komunave të Kosovës, është Tomori që është relativisht gjeograf më i pranuar se zoti Bulliqi, sepse po flas nga shkenca. Nuk e di zoti Bulliqi nëse e ka gjitha të aftësinë ndrejtësi, folë mush më memën po e përdorim me këtë farë termin. Zoti Bulliqi nuk pja mush memën as atyre cilët po jetojnë atje, as rrugovasve nuk pja u ka mush memën. Rrugovasit po thonë, është e vërtetë që zoti Bulliqi me kollosa po shënon kufirin me kollosa. Do thonë me cilat kollosa janë shfrytzu, me deri ku kanë shkuar kanë kollot,
me ku është kontrollu territori në një shtet që ka qenë kompakt, siç ka qenë Republika e Jugosllavisë së dikurshme, pra që se ka pas problema aqet kufinin Kulla, aqet kufinin Çakor, se fundit ka qenë shteti i tij. Por ajo tërësia dhe është nën i Kushtetutës 74-s, çka ka përbë territorin e krahinës socialiste autonome të Kosovës, tash se kam sakt me cilin nën. Po thot tërësia e sipërfaqeve përkatësisht territorit komunave. Atë ka përbër. E sjellim e pështjellim. Ditë e natë edhe shumë vitet më pas, teoria e Zotbulliqit mund të metet një dëshirë. Absolutisht e dëshiroj edhe unë i gjunjëzohem, e kam thënë edhe një herë publikisht, po përsëris prapë. Do i gjunjëzohesha Zotit Haradinaj, përjetësisht, me falënderim përjetshëm, në qoftë se ai do të arrinte ta kthente kufirin Kulla dhe Çakor. Por Zoti Haradinaj besoj unë që ka marrë dita ku do duhej të gjunjëzohej popullit me kërkim falje për këtë vënesë të shkaktuar, për dëm të psuar, edhe për këtë izolim përjetuar, po besoj unë spaku vitin e fundit, tërësisht pa meritu. Dhe a besoni se do të ndodhë kjo që po thoni nga Zoti Haradinaj? Unë besoj që Zoti Haradinaj është politikan i ndërgjegjshëm, spaku e ka mësu jeta që edhe e kaluar atij pas lufte, gjithsesi përballet me gjykata e kanë mësu se nganjëherë është edhe burrni, edhe trimëri, edhe dioni, me ditë kur duhet mundal edhe kur duhet mja besu dikujt tjetër, më thënë që nëse Zoti Haradinaj nuk pranohet, mund tërhiqet nga i post. Më thënë shiko, unë tërhiqem nga i pari i qeverisë, unë nuk lejoj që në ombrellën time, në nënshkrimin tim, të kalon diçka e tillë, le të vjen shumica, kurdo që do të mundën përmes një instrumenti, si që gjykata kushtetuese që përmenden, ose me prova dhe fakte të reja, do sfidoj atë marrëveshje. Për punën e gjykatës kushtetuese, i vetmi opsion është që nëse ka lënë ligji për ratifikim kuvend, me njerë mas ratifikimit kuvend, me shku në gjykatë kushtetuese për vlerësim. Po unë konsideroj që në këtë marrëveshje nuk ka asnjë çështje kushtetuese që mundet me erxu marrëveshjen nga kanvështrimi i kushtetuesës. Këtu janë do pretendime faktike gjykata kushtetuese nuk është gjykatë e faktit tash me dalat në terren me mat terrena me këshyr. Ma nuk është opcion. Jo, opcion teorik është nëse ka ndonjë problem kushtetues. Ata që kanë propozuar me shku në gjykatë kushtetuese duhen të kallëzojnë cila çështja kushtetuese që mundet me ushqyrtu atje, e proceduralisht mundet me shku në gjykatë kushtetuese veç nëse ka kalu si ligj. Nëse ka kalu si ligj, po para hyrjes në fuqi, domosdoshmë, edhe mas ratifikimit do kenë fuqi në mënyrë automatike. Është ajo periudha 8 ditore, gjatë asaj periudhe 8 ditore, deputet mund me dërgu ata që s'janë pajtuar në gjykatë kushtetuese me vlerësu mirë, po veç aspektin kushtetues, jo aspektin faktik, apo gjeografik të marrëveshjes. Berat, pse vlerësoni se është bërë kaq shumë e madhe kjo çështje? A keni besuar ju para 3 viteve që do të diskutohet kaq shumë, do të bie një qeveri sa i përket kësaj çështje? Më herët e tha edhe ti se edhe Zoti Haradinaj nëse nuk merr ose nuk ndryshon qëndrim, mund të çojë nërzimin edhe të kësaj qeverie. Inicialisht, prapë për rikthena në fillim, inicialisht përgjithësia pse është gjendja këtu është e koalicionit LDK-PDK, cilët e kanë nënshkruar marrëveshjen me malin e zi, deputet e këtyre 2 partive janë friksu, kanë qenë frikacak, edhe për shkak të akuzave të mëdha se po shitet tokë, ata u tërhoqen. U tërhoqen grupi Pejes i PDK-s, Adem Gravullci, Xhavet Haliti, pastaj Najt Hasani, një numër i madh Besim Beqaj, edhe një numër tjetër i madh. Ishin pastaj grupi Pejes i LDK-s, edhe disa tjerë që janë të Pejes, pra këta nuk i patën votat. Tashmë Ramushi, Zoti Haradinaj, kryeministri, e nisi këtë kauz, po ai ndoshta tha ai se prit që s'po kalon apo din. Tash ati që thojnë anglisht thojnë mos u lut se ti plotso Zoti dëshirat. Tash ai u lut që këta s'munën e erdha, apo din, tash çeku e ki mundsinë. Mirë po. Kështu kthimin kohë përgjithësia është e këtyre 2 grupeve. Cilët lideri i PDK sot Zoti Kadri Veseli i kena votat, unë se besoj që i mungon veç Naiti, unë besoj që i mungojnë më shumë se sa Naiti në brenda PDK-s, po tash Zoti Haradinaj ka me topi në dorë. Ky duhet me zgjidh këtë çështje. U përmend, po, nëse s'mu, çore, për neve, si shqiptarët të Kosovës,
liberalizimi i vizave është pothuajse më i rëndësishëm se sa antarësimi në BE. Kur do të vjen antarësimi në BE është shumë i mirë sa ardhur. Mirë po, duke qenë të izolum, veç na, jo deputete, kemi patëm një shkrim një ditë. Një numër i madh i deputetëve kanë pasaportat shteteve të huaja, shikuesut me ditë këta. Kanë Zvicrës, kanë Shqipënisë, masovikisht. Masovikisht, posaçërisht vetëvendosja, i kanë shumica të Shqipërisë. Edhe ta akes një numër i madh këtyre. Pra ata nuk po heqin për këtë farë pune. Një gjë po duhen me ditë. Kosova izolume. Prandaj na kena me pas njerëz që kena me çun luftat huaja. Ka 200-300 veta shkojnë në Siri, ka 200-300 veta shkojnë anej, sepse legjitimohen predikimet e ndryshme që Evropa nuk na don neve, edhe nxitet një ndjenjë artificiale anti-evropiane. Artificiale anti-evropiane. Kjo është jetike për ne. Sepse pa u liberalizu që kjo, po kjo hapi parë. Kjo najna, nëse që kjo s'ka lënë, najna nën sankcione, tjetër sankcion t'ju s'ka që qëtë. Pra ti s'munësh me nisë me NATO, harroje punën e NATO-s, harroje se ti ki problem me një shtetë NATO-s, pra ti je jashtë NATO-s, jashtë bashkimit Evropian, që ka marrë dhe ta shumë shpisht, ata nuk na vinë shpitun. Po ata t'kan izolu, t'ka izolu Shqipnia. Edhe zoti Meta, edhe zoti Rama, edhe secili burr shtetat Shqipni, po thot nënshkruane, aprovone. Le të na tregon zoti Haradinaj kush po mbështet. Kanë kena vëlla aleat në çet betej. Ai na krejt vetëm, kush më krejt vetëm, që thojnë kur thojnë ton i e pit, shtetu për gardhi se i pit. Pra në këtë rast, veç me kanë është. Kush është aleati kryesor i tina që ka më në nxjerr për kësaj situate? Na 1.8 milion qëtu smujna. S'kan mujt njerëz shtete me ka 10 miliona, 50 milion, mi rezistru bashkësisë ndërkombëtare për mund në shtet. Po kjo është jetike për neve. Po, Besnik, çka nëse shkon në kuvend, Berati më herët tha, e analizoj dhe paragjykuam që nëse kalohet, si do të shkoj, po, çka nëse nuk kalohet? Çka besoni që e pret shtetin tonë Kosovë? Tash unë besoj që shumë pak duhet me shtru pyetjen. Cila do të jenë ato pasojat? Jo, shumë pak duhet me shtru pyetjen, po them çka nëse nuk kalohet, se që s'kalohet tash po dihet. Nuk ka logjik. Jo, s'ka ndryshohet, nuk ka logjik të kalohet një projekt ligj për cilin vetë vjen nga qeveria. Nga qeveria është sponsorizuar projekt ligj dhe deputet ta votojnë kur vetë i bëhet thirrja nga kryeministri që të mos votohet. Janë deputet e nismës, janë deputet e aleancës të deklaruar publikisht. Vetëvendosja gjithë rreshtuar kundër asaj marrëveshje. Brenda PDK-s sigurisht që ka që se votojnë, sigurisht ka dhe brenda LDK-s që se votojnë, madje se votojnë njëjtë që se kanë votuar në kohën e qeverisë kaluar, e cila i kushtoi, kam përshtypjen, temat e demarkacionit ose demarkacioni, shënimi, kjo marrëveshje i kushtoi marrënit kësaj qeverie. Po nuk rrëzun këta, apo rrëzoj edhe dikush manal besoj se këta që do të rrëzoj njëjtë këtë qeveri që është aktualisht dhe do të rrëzoj se cilën qeveri deri në ditën kur nuk e qojnë dorën dhe nuk thojnë, shiko, ne kërkojmë falje se ata e kishin gabim, ne sot kemi ardhur për të votuar këtë vullnetin e shumicës. Dhe a besoni se pa ndërhyrjen ndërkombëtare, pra pa ato që thamë herët ti, nuk të zgjidhet kjo? Jo, unë nuk besoj, e para ka pas, të bëhemi sinqert, ka pas këshillim të vazhdueshëm, takime pothuajse kokë me deputet në mandatin e kaluar, për t'i bind se rruga përpara është nëse votohet pro demarkacionit, pro kësaj marrëveshje, mbrapa stagnimi është i garantuar me votën kundërt, cilën po e zgjedhni. Dhe kjo ka qenë publike, ka pas ambasadori amerikan, kanë pas shtetet e Quintit e kështu me radhë. Ajo çfarë po na kanoset neve, është vetëm për të rikonfirmuar izolimin, rikonfirmu refuzimin nga bota, sepse thash nuk po na njeh kush, tash s'po na njeh, po nuk e di pse duhet me na njoh dikush, qofse na vetë nuk po njohim. Do të thënë kemi një strukturë, merrni presidentën, legislativin edhe ekzekutivin. Këta nuk po flasin mes veti, asnjëri nuk i bie muzikës së njëjtë, ndërsa në valle pothuajse për qeverisjen të njëjtë. Çka do të ndodhë? Unë besoj që dorëzohet, unë besoj që demi është absolutisht i pakufizueshëm ose i pamatshëm, dhe kjo mendoj unë që ky rrëzim do të shpije në rrëzim të qeverisë, jo më brenda 6 muajve besoj që nëse këta flas, qeveria nuk ndron, që nuk
asnjëherë nuk do të më thonë kurrë, se ka mundësi që qohen edhe thonë shiko votoni ju, s'na pyet neve, ne mesim me fyr këtu, por nëse nuk kalon demarkacioni, unë besoj që prandaj në ardhshme fatkeqësisht do të illustrojmë zgjedhje të tjera. Dastet është zgjidhje kjo? Dhe besoni që qeveria ardhshme, nëse bie kjo qeveri dhe vije qeveri tjetër, do ta ratifikoj këtë marrëveshje? Unë edhe njerë po insistoj që kjo çështje edhe çështjet e natyrës tillë i tejkalojnë shumicat qeveritare, kupton? Domethënë sepse janë çështjet e interesit shtetënor ku duhet me ekzistuar një konsenzus për tej vijave opozitës edhe pozitës. Kështu që në këtë aspekt nuk mendoj që duhet me u kriju një qeveri pak më e madhe, e cila domethënë ka aftësi me e kalu. Unë mendoj që duhet mu vedisu gjithë për pasujat që do t'i kemi nëse nuk kalon, sepse ato nuk do të kufizohen vetëm në këtë çështje. Unë mendoj që tërheqja e përkrahjes ndërkombëtare si shtet ende që jemi fragjil do të ndikoj edhe në pozitën tonë karshi për shembull Serbisë, e cila ka politikë të hapur armiqësore ndaj Kosovës, edhe me cilën kemi shumë tema cilat janë në diskutim tani më që një kohë. Kështu që pasojat do t'i ndijmë, e aty pasojat do t'jenë që ne do të mbesim në fuqinë tonë, do të qatë so kemi fuqi e cila nuk është e mjaftueshme për mi përballu këto sfida. Edhe ajo që kam frikën mas shumë të është që pas izolimit total që do të pasoj në rast mos kalimit të demarkacionit, që mos po na krijohen edhe ide tjera ma ekzibicioniste, që një problem tillë me mbulu me një problem edhe më të madh, se kjo tendenca në këto situata. Çka mundin me qenë ato probleme? Për shembull është një projekt tjetër që na e kemi kaluar që kon shumë i dhëmshëm, është gjykata speciale, e cila u kalu në kuvend e kështu me radhë, edhe e cila u kalu për shkak të insistimit të bashkisë ndërkombëtare. Tash nëse bashkia ndërkombëtare pas dështimit demarkacionit të rriqet totalisht e lën në izolim plot këtë qeveri, mos po i bën mend, po them qeverisë që më ndërmarr tash edhe ndaj veprim tjetër, për shembull, me prek çat marrëveshje e cila ekziston apo ja pse presidenti dia thoi që do të mundërheq këtë organizatën ndërkombëtare. Pikërisht domethënë që mesazhet janë të urdhë në tëna drejtimet i vanë. Ata inshallah kanë për një të mirë, unë kam thonë dje, se presidenti marr në fjalim, eviton, okay, më drejt. Legjitime mund të jetë ajo që të mos i drejtohet kuvendit, shkon të marr në fjalim përballë ushtarëve, cilëve ju ka premtuar spaku që në vit që ata do të jenë forca armatose të Republikës Kosovës e jo forca e sigurisë me kompetencat të reagimit në situata emergjente e kështu me radhë. Flet gjunë gur tek mesht edhe tek armisht, sepse edhe meshti ka thëmbu me fjalimin e tij, pra i ka thëmbu ata që na nënshtrune, na detyrune, na e vunë kushte, për ndryshe s'kishim fuqi. Po, na shlirune onën tjetër, po financojnë FSK, ne ju bon juve ushtri, pra kishte paradoks shumë në fjalimin e presidentit. Dhe ajo çfarë rezultoi kështu si emrusi përbashkët, ishte për mua spaku, ishte që presidenti me pas mundësi dhe me pas fuqi sot me i bo 80 vota për me shfuqizu edhe njëherë ligjen për dhomat e specializuara, fort i kesh hangër mendja që ushtri nuk na bët, nuk na mundësu të liberalizim, se kështu këta leadershipi jonë shkon kështu, shkon duke i fajsu në Bruxelles, se ju nuk na dhat këtë, nuk na bët këtë, Serbisja mundësut këtë, neve na denut me këtë e kështu me radhë, dhe si duket tash edhe rasti i fundit i vizitës së kryeministit në Bruxelles, nuk ndodhi ajo që pritej, nuk u trombetu madje as i vizitë, u trombetu që madje me një incident, kështu një fërkem, sa që u thuhet që u braktis edhe konferenca, mori jo mesazhet ato që na komunikohen neve si qytetarë këtu janë sigurisht më ndryshe nga ato që ju kanë thënë, pra do të vazhdoj dialogu, ne do të mbesim të izoluar, do të vazhdoj gjykata speciale përkundër se na pas kanë imponu, edhe unë pajtohem që është imponu, pajtohem që nuk ka qenë zgjedhje e leadershipit tonë, kam pas rast edhe me qenë dëshmitar i disa nga proceset të tilla, por e keqja e këtij vendit që besoj që të dakordohemi gjithë këtu, nuk po na vjen prej veprimeve që po i bëjmë, po na vjen prej veprimeve që po dështojmë të i bëjmë. Edhe visi edhe një çështje me rëndësi mos të harrojmë historinë me kujtu, se na shërben kjo historia e freskët, e kaluar. Për shembull,
jo gjithmonë zgjidhet më të mira vinë në paketimin që na i dëshirojmë, domthonë. Për shembull, më i mirë marrëveshja e Rambujës, marrëveshja e Rambujës e cila e ka pranuar de facto krahin që Kosova me sin krahin e Serbisë. Është ka qenë situatë tjetër atë. Me 2000 trupa, jo. Situatë ka qenë, janë çështje taktike, jo secili veprim politik o veprim veti, edhe i izoluar, domthonë janë pjesë e procesi. Edhe në varë mënyre, edhe atëherë jënë akuzu njerëz për tradhti, ka pas një kamp këtu në Kosovë, i cili thonë që ka bu një farë mini grushteti, i cili ka kërku Parisin, jo në shkrimin e marrëveshjes me njerën në Rambuje kështu më radhë, mirë po të cilat tash me kalimin e kohës, do në gjykuën si gjërat më të rëndësishme, historike, do në veprim e tillë, kështu që edhe në çet kuptim, do duhet me vlerësu edhe këto koncesione se edhe marrëdhëniet ndërkombëtare, po qenit shtet, është me qeni përgjithshëm se edhe në rastin më të keq të mundshëm, jo gjithmonë mundesh me fitu gjitha, duhet me dhonë diçka për me fitu diçka. Apo e kundërta, raportet janë më të komplikume se sa bardhë dhe zë qysh po dëshirojnë disa me i portretizu. S'u do me dhonë a kanë drejt, as kanë drejt, duhet me dhonë ato mirë, po do të këtë çështje armiqësore ndaj bashkisë ndërkombëtare, e cila po ushqet që një kohë gjatë që mos harrojmë për këtë çështje në gjykatë speciale para një viti, nëse më kujtohet mirë, kishte edhe kërcënime prej disa grupeve të veteranëve që do të hyjnë kuvend me pengua, me kërku anulimin e marrëveshjeve kështu me radhë. Këtu janë para përgatitje për ndaj e tash ky izolimi veçka i fuqizon çta zëra. Edhe hipokrizi që duhet anti-evropian, edhe viktimizimin ton që na shtin në veprime radikale. Unë habitem se me ardhin e kësaj qeverie, me marrjen e mandatit, krejt që kam lexuar si vendimet mëdha, janë vendimet falje të 10 miliona borxhe të qytetarëve të Republikës Kosovës, si ata përpunues të ujit. Dhe çfarë besoni që lidhet kjo me? Sepse po du me dalë të ajo. Ne si shtet, kujtojon, i afrohemi gati 1 miliard asfalt. Me i bo. Në 1 miliard asfalt, me një matematik thjesht, me trendin e ryshfeteve që i kanë dhone, i kanë marrë, del që një 200 milion dikush i ka marrë. I ka shkep dika, edhe këta janë multimilionerat të heshtur, fatkeqësisht s'kanë fuqi me i deklaru, me i deponu në banka, po dika i mbajnë, kudo, mrena ose jashtë. Nëse konvertojmë tokën e Kosovës ta 8200 hektar, krejt me i bo, po bon dikon rrët 820 milion, me i bled dikush bre. Po qaq bomba i ka gjujt Amerika në këtë vend, kushtimisht po flasë në Jugoslavi, Serbi, për më na shliru, edhe më na dhonë këtë liri. Unë nuk e di pse këta duhet thonë që ne nuk japim tokë për viza. Po këta kanë dhënë gjithçka për pare. Gjithçka, absolutisht kanë gjithçka. Kanë dhënë ndërmarrjet më të rëndësishme, janë shit për një kafshat buk, janë shpronësue, janë pagu stërfish më shumë shpronësimet, janë bledhë, janë shit nga vetvetja kështu me radhë. Pa dashur me ngarku as shikuesin. Nuk e di që i kem as shumë patriota këta dhe as shumë që dojnë këtë vend, se ata që dojnë këtë vend paguajnë të atem. Ata që dojnë këtë vend nuk japin rishfet dhe nuk marrin rishfet. Ata që dojnë këtë vend nuk përkrahin krimin edhe distancohen nga krimi e kështu me radhë. Tash janë kapë edhe sikurtisht ashtu, që s'po del ashtu. 820 milion po i hum ka Kosova tokë. Nëse kesh ky vend me rujt këtë miqësi të përjetshme që synojnë shumica qytetarëve të ndërtojnë me Amerikën, që të hapet rruga, të hapet izolimi, që të hapet refuzimi i botës, unë i pare kisha me thënë sot, me kontribu, se cili 800 veta kanë 1 milion, edhe 800 taksa pagus kanë 1 milion, edhe le ta blejnë atë pronë me fut në karantinë deri të zgjidhet problemi për tjerë. Berat, a besoni se një mesazh më i fortë i bashkësisë ndërkombëtare, sidomos i shteteve të bashkuara të Amerikës, do ta ndryshoj. Po pra të deshta, ne e kishim edhe Joe Biden, dhe ishte mesazhi i mirë, po në mbikalimi i F-16-çave në ta kish kry punë. Aktualisht sot pasdite Trump vendosi Jeruzalemin me njoft kryeqytet të Izraelit. Pra e keni vëmend dhe ambasadën e lajmi i fundit që ambasadën me vendosë ambasadën amerikane. Jo, do të shpjegoj pak. E ka ky e çrembe i vlora në kujtimet e tij, shumë të bukura. E shkru një moment, tha dilshin, tha në vloru rreshin shqiptarët me njëri tjetrin, tha edhe në brami, tha vishin në mveçshin, apo folin 7 krajlit për neve, tha ishin copa, tha se më ishin që këtë bota në këshyr neve. Na kena një prag të luftës nukleare në Korejt Veriut,
e kena një zhvendosje totale të problemeve lindjet mesme, pa edhe hani ka mu pritu mu marrë me ty, dhe me kanë me titëll një matull se hani, se na, nëse bomi kejtë shqiptarët bashkë, që që ka paskuve zëtja Radina që full për 7-8 milionë shqiptarë, veç ata të Shqipnis kanë me thonë mos folë në mentonin, se nësi në të gatë shumë mu fut në avantura, që që ka menën ti. Pra ti si e problem rajonal, apo kuptën, ti e problem lokal, i yti, fatketësis, izolimit, e thuj që ka dush. Pra, nuk ka më full kërkush për ty. Delavia është përfaqësuesi i Donald Trumpit në Republikën e Kosovës. E moj men në gjatë datë, si ka pas dalë njerë, ka pason për Philip Goldbergun, ta kjo është tha veç një qytetari i Amerikës Kosovë. Si më thonë, e dim sa zgati, ma nej pjesëmarrje. Gjatë këta me lider tanë tani nuk për e thonë ma atë. Ja, kom dëgju lafe, që pëthojnë, abëdin nuk është delavia, për këty në që për mështesin, i njërën e këto se na i kena do dika tjetër, nuk kanë kërkan, është delavia, edhe është marrë edhe me lypë. Edhe s'ka mesazh ma të qartë, ki pas komisionin e departamentit shtetit, do mund vetë, kanë lëshu komunikat për shtyp që nuk e di që kanë bu, me në rast në gjajshëm, do mund, me në rast në gjajshëm, do që kanë kufiri është në regull. Mirë po, ne kishim, daste deshtat edhe Berati, ne kishim një mesazh i cili zhblokoj ngërqin që ishte atëherë, po. Mesazhi ambasadores amerikane atëherë. Edhe këtë mesazhi tash ky pak nuk e abdin gjuha e zonjës Jakobsen që ka pas përmend, po edhe ky mbra me tha, kjo është bërllog ky raport. Tash ky ka ndoshta nuk përdorsh as i zhargoni që ka pas përdorur ajo, abdin në gjuhën shqipe. Po nuk ka më shku për tej. Menoj unë e ka qelë si ndorë, po menoj unë që duhet asistohet me këta me ambasador të vendeve të Quintit në veçanti. Ai duhet me thirrë fillimisht kolegët e vet me pika një kafe, edhe me marrë vendim që nga sot asnjëri nga këta që ka me qu dorën pro ose kundër një marrëveshje të caktuar, nuk duhet me kalu territorin e Ballkanit, përveç këtu në Maqedoni që ka pa viza, edhe në Shqipëri e Malzi, Serbis, ma mërmenja që shumica nuk e kalojnë, tjerë veç dasht me i fut komplet. Në Amerikë gjithsesi me ndalu kështu, me fut në listë zezë deri në ditën kur ata reflektojnë për interes qytetarëve, po flas, për interes, sepse jam i bindur që interesi i shumicës e qytetarëve të Republikës Kosovës nuk është ky që po manifestojnë këta. Këta po vendosin sa do të më voton dikush, a do t'i marrë 100 vota ma shumë në një fshat ku pretendohet që ka territor. A do të marrin vota pastaj nëse... Po mos marrshin vota nuk është fundi i botës së burr, po sa njëri jeton që s'është deputet. Janë 100 deputet me 1.800.000 banor. Nëse duhet këta, apo thonë që janë patriot, apo thonë që votojnë me mbrojt këtë vend. Le të heqin dorë më prej atyre votave, le të heqin dorë prej atyre pagave, le thonë unë po i kthehem qytetarit të Republikës Kosovës, po sakrifikoj vet postin tim në interes të shumicës për të heqë izolimin. Në qoftë se këta kanë më shku me këtë gjuhën e butë, ka më në zvarrit kjo, jo që s'ka me përfundu, sigurisht që ka me përfundu, po në qoftë se unë kujtej që ka ardhë koha, mjegulla që ju ka ra këtyre, para syve, mund të hiqet veç me një izolim kështu total këtyre. Dhe mja ndalu, sepse këta, na jem shtetë sovran, definohem edhe me kushtetute, na ka njoftë ata vetë, po jo atë sovran, sa që aroganca jonë më shku në Washington. Jo atë sovran, sa aroganca jonë më na majtë të izoluar me Berlinin. Këta duhet izolohen dhe ose e keqja është se sikur kishin pas një referendum, në një sondazh thjesht Beratin e ditë e bëri në Facebook që e publikoi, sondazhi thjesht del që qytetarët e Republikës Kosovës janë pro marrëveshjes. 65-35. E thjesht është ajo punë. E keqja që s'kem referendum. Këta është dashur, nëse është koqit çështja deri në këtë pikë, është stagnu, atëherë këta është dashur të krijojnë kushte për ta qitur në referendum dhe për ta parë. Nëse shumica kalon, edhe ti si politikan të rrosh. Le të marrin qytetarët konsekvencat. Absolutisht. Po jo me një arrogancë që shkon deri në Washington edhe na mund të izolojnë prej Berlinit. Po, verat cilat besoni jemi tani në fund është pyetja e fundit, edhe një pyetje për Dastitin, cilat besoni që të jenë hapat që do të ndërmirën rreth kësaj çështje. Si e shihni këtë në ditët vijim? Zotja Radina, si kryeministri i vendit, do të na tregu a ka plan. Joja nuk është plan nëse nuk shoqërohet me një presje, edhe me thonë që kjo çështje nuk e bllokon vendin sepse çështu puna. Ajo po dihet që nuk është ashtu, sepse ambasadorët amerikanë dhe të tjerë thanë që po thonë që duhet kryej kjo. Teorikisht. Pra nëse zotja Radina e ka një plan që nëse është ambasadori, nëse është dikush tjetër, le të thotë. Izolimi nuk është, kryeministri i vendit nuk është me na thonë po na ngujnë.
të jetë që aty më na dhonë zgjidhje, jo mas më na dhonë zgjidhje. Kryeministri Haradinaj duhet me dalë me dhonë një zgjidhje, me thonë që kjo plani jam për që çështje. Pra kjo është demarkacion, por nën kupton izolim ose hapje të vendit me perëndimin, me NATO-n, po përsëris, na jena në armiqësi me një shtet NATO-s. Pra, nëse ne metojmë me forcat tona, që si kemi edhe matutje me qenë pjesë NATO-s, atëherë nas mujna me konë, se kena problem me një shtet NATO-s. Pra, cili është plani i tij? Nëse nuk mundet me përbi, që thojnë kush të doron nxehtësinë kuzhinë, le del pe kuzhinës. Kështu që ky e ka shansën me na tregu, ose me menaxhu situatën, edhe me na shpjegu cili është plani i tij. Joja e thot nuk o plan. Na nuk e kena ndërmend me jetu të izolum. Shumica e qytetarëve se kanë ndërmend me jetu të izolum. Pikë. Po pikërisht do më ka kalu koha atë në jove të mëdhaja, që në qujtë në këto rajone, kër i ke thonë jo Rusisë, joja duhet me qenë e arsyetume. Edhe unë deri tash nuk kom po në një plan B, qoftë për zgjidhjen e problemit të liberalizimit vizave, cila është peng i kësaj çështje, po çka është më me rëndësi qoftë edhe për arritjen e një marrëveshje më të favorshme, apo qysh me i te kalu këto pengesat që kemi kriju tash vetë për me arrit në rezultat më të mirë. Munges një planit tillë, unë mendoj që ky veprim do të kuptohet si një veprim armiqësor ndaj bashkisë ndërkombëtare, i cili normal do të në varmënyrë do të adresohet me politikën e tyre, e cila kësaj radhe nuk do të jetë aq e butë ndoshta edhe për vendin, e gjithë kjo mas pari do të shkaktoj probleme këtu në politikanëve, pasi që në farë këtu pasoja negative mas pari do të njihen në zgjedhësit e tyre, e pastaj të këta. Dastit fandej shumë, Berat fandej shumë, Besnik fandej shumë. Shkuës të ndëruar, falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.